Schönheitsdetektiven, mir selbst und Vlogmas 24. Jam shumë e lumtur që arrita deri këtu. Edhe kemi edhe një Vlogmas nesër, që është Vlogmas i fundit. Unë mendoj se do ta mbyllë këtu me Vlogmas 24, por po mendoj të bëj edhe nesër. Kështu edhe sot do kemi si të lajmë se. Sepse unë këto dy njërës po merrem vetëm me të pastruar shtëpinë, se si që kam thënë që po riparojmë disa e gjëra, edhe prandaj sot do vazhdoj të lajmë bufen. Atëherë, do të tregoj çfarë kam bërë në shtëpi. Kam bërë këtë mekanizmin e perdes, lavadari, nuk do të tregoj asë të vini që tani, vërëm ato të televizorit. Po, kemi blerë pianurën, sobën, nuk pa të rëgoj tani. Edhe, kështu shumë gjëra kemi marrë. Edhe, unë lava mbulesat e këndit, lava perdet. Edhe, kështu, kam për të vazhduar dhe me domat. Plus, nuk kam barvolje me salonin. Edhe, tani do i futem do lajtë të rajenët. Gjë që urej unë shumë, është të laj enët. Edhe tani do vazhdoj. Filloj me enë, njërë filloj me godat, do mbush njëherë lava mani, se unë si tem do të lava pjanë. Do mbush njëherë lava mani me ujtë të nxehtë. Edhe kështu do t'jetë edhe pak aqe. Shumë pak sa për të disinfektuar. Sota nuk një ton në absolutin vëllë që i të këmua, nuk do më ndoj kërë, përse për vete që përë sot, bërë një 20 sot, në tani në përë vedete. Do hidhë edhe utu, edhe paha të bia kaj, por dahet edhe të goda se të jetë një super shkëqin goda të. Kështu dhe ta një të ndjerë goda të. Ok, këtë da këtë i këtë. Nuk janë vetëm këto, mësë më ndonë sa janë vetëm këto, por ka dhe shumë të tjera. Atër banakun e fshiva, se nuk të tash, banakun e fshiva, por kanë gjerë vetëm guzhinat. Lava to të nxjere, të gjitha, kam shumë shumë të nxjere. Nuk kam të dollë rrasë njëherë, po ta një që gjitha, sa bërë një rritë dhe ta të të përdojë. Më varoj njërë me këto godot e vogla, pasaj në përbat. Të më bërë duart vetëm plan, nga që lava papetin dje, që dhe nuk e dhipë nuk duke. Doj kam vetëm vrima vrima, sa doj kam pakjo gjë gjithë natës me krem, gjë gjithë natës në orën 2 më brëm barua me montuar të top. Njësa në ngrëm. Edhe kështu. Ok, përndu këtë se unë bush. Edhe tani do vazhdoj me... nuk e di. Si që të bëjnë në fakt, se që në hangelur edhe për të vendosur spotet e kë televizori edhe nuk duhet të fshi akoma, sepse e ti që do pëtë akoma më shumë gjisë.
Kymbaroj, kemi dhe këtë qumtu si arrit do, do me thëmë, lartë fare, nuk arrit do, por do marë një stop, diqa nga duart. Plus magazene dhe më vëthi, si gjithmonë në dimër më bëjmë kishat me mortë edhe më dëmi aq shumë sa se ditëm. Dhe tani do iki do marë pak stolin dhe do rithem sërisht. Nga që këto plakat e mija lu që do edhe rëshkasin shumë edhe kjo karriga rëshket shumë këtu por do mbahem se ndryshe s'kam si a bëj. Tani do vazhdoj të marrë të gotët e tjera. Edhe nga kjo anë këtu do me thëmë baj këto përëmbëlsira të psi gjëra këshu por do hesh njërë këto këtu se me pëngojnë edhe pasaj do vështë dhe hesh ato gjëra të tjera. Ok, hesh ato gëda që ishin aty gëda të bërë nga lavamani edhe tani do vështë dhe hesh këto. Dhe tani do vazhdoj të hish edhe këto të fundit. Të fundit, pastaj kemi rrishtin tjetër, domethënë, këtu mbaj ushqimet. E tani më sot travni këtu sepse këtu kam futur të gjitha këto vazët që mbaja këtu në xham edhe i kam gjeshur aty të gjitha. Ok, po vetë të ishë herë përden, pasaj do merre me këto. Atëherë pjatat i kam larë, sepse nga që gatuaja dhe kështë halë nga plurë, i kështë të kësi tiksin, se gota të lusë kur i mërni, o, mbaroj, mbaroj. Ok, tani do filloj që këtej, që të laj edhe këtë këtu. Edhe të një dhe fillojmë aksion. Gjithaj të rezistencën për një, se më përmë po asur të kashkë. E gjithmonë nuk duhet kapë të lartë edhe unë vartoj e kapë të. Këte i e di një vësë është, është në vërë e dhjëtë. Jo, punon me pullë, po unë nga që e kam përmë purë pullë t'ingë, në t'i nga dhome edhe përtoj të vetë të amare edhe në mjërim e shtip në dorë. Si të ta hishë këtë të amin? Edhe tani do vërtoj me pjesën lartë, si është bërë këtu. Vërtet ka plasur bomba. Ok, po ngrej dhe pak më lartë.
Schon wieder Schunk. William ist erlischt. Okay, ich tue mir eine Regel. Vitamina tut nicht das, ne Ui. Ne Ui, der Graft. Ich habe einen Punkt, der passt in den Perdor für die Lärmregime. Tani do mdjegin shumë shumë duar. Po mendoj të vetë rashka se i kam shumë plag. Okej, të shikojmë. Unë nuk kam larë kur me dhe rashka, nuk laj dot. Por do të provoj të sot se po mdjegin ka shumë duar. Dhe më duhen duar. Zbën të të tripo duar. Po vetë tani të shikojmë base laj dot me dhe rashka dhe provoj. I mora dorashkat edhe në vendos tjetërën tani, por i shkalla i lajt me dorashka. Thank you.
Mbaruam me pjesën të kuzhinës lartë dhe tani do fus këto gjërat që hoqëm, që mos të bëjmë më shumë rrëmuj, që të vazhdojmë me pjesën poshtë. Po e filloj nga këshimet, sepse ato gotët nuk i kam larë akoma, sepse këto më pengojnë shumë këtu. Dhe për i vishtë. Dhe një herë ato që i thonë pjastichet, sepse dhe t'i ndjerë. Shiko. Am bëshur o nga kjo ujë, o nga kjo ujë të ti. Ok, si kam edhe këto pjese dhe. Edhe thani po vazhdoj të ndjerë robat edhe pasaj do vazhdoj me të pasur shqime. Të pres të rrinë edhe këto në ujë, të vazhdoj të fshi pjesën poshtë të bufes. E tani do vazhdoj të ndjerë pak pjerdin, jo kjo që është këtu, e tregova, kështë salonit. Do vendos pjerdin që do në dritare, se po bëjmë lëkshë. E tani do ndjerë pjerdin, më harove të ngrija kamerën lartë. Këtu më dha më shumë shumëto se ishin dritaret hapur edhe ngrim. Hej, mosu trënë nga gjendja ime. Tani kam për të fshirë vetëm këto sirtaret. Edhe mbarova. Dhe kështu më mbaruam shqyrë me bufen. Ok, kam përtequr gjitha këto enët. Kam për të fshirë për të vendosë në vënde. Edhe kështu, dhe me thënë e mbarova komplet me të fshirë. Edhe am vetëm për të quar enët në për vënde.
Edhe në fund të fare, pasi ta kem mbaruar të gjithë së rregulluari, do filloj të xhiroj sërish, sepse si jam unë azat. Sepse ta mbyll komplet, do me thënë, mos tjetë të i rëmuj edhe kod që fshive normale, që e tregoj, pasi ta mbaruar në bas një orë, dy orë, kështu. Edhe shihemi sërish. I ja ku mbarova të gjitha edhe të tregova këtej. Edhe tani do të tregoj si është bërë. Duket pak errësirë sepse më bie drita keq. Tani po shkëlqen e gjitha, atë ato qestet e sobës nuk e kam hequr akoma sepse kam vëllë dy limona aty për të hequr atë aromën e keqe. Ajo nuk është e përdorur asnjëherë, por dhe ja, u pastrua bë dritë, se ishte bërë gjithë pluhur. Edhe këtu lart vendosa shishet e verës dhe ato i pastrova. Edhe këtej sërish, atëherë këtu duhet të marrë disa gjëra të tjera, edhe për këtu te banaku. Edhe të shikoj që do marrë, sepse nuk e kam vendosur akoma. Ja dhe banaku, andej në balkonin rrobat, dhe kështu mbaruam të gjitha, gjithë shpinjo, do me thënë kuzhina mbaroj. Kjo është sepse kuzhina është që të merë më shumë punë, edhe kështu dhe ne do shihemi sërish nesër në vlogmasin e fundit. Për mua vërtet ka qenë një... Këto ditë shumë shumë të lodhshme, sepse dhe kam xhiruar plus kam pasur shumë punë këtu me shtëpinë. Edhe do flasim sërish për të gjëra nesër. Plus çfarë gjendje jam. Edhe shihemi nesër. Mirupafshim.